Unë duhet t'ju falenderoj herë të gjithëve për angazhimin tuaj pas konventës sonë zgjedhore në të gjithë vendin, në këtë stat të ri ku tashmë ka hyrë Lëvizja Socialiste për Integrim. Unë këtë angazhim bashkë me drejtuesit tjerë të LSI-së e kemi prekur në të gjithë vendin, e kemi prekur në të gjitha rrethet, qytetet dhe komunat ku kemi qenë gjatë këtyre 3 muajve. Dua të përshëndes në mënyrë të veçantë Lëvizjen e Gruas për Integrim, që e ka rritur mjaft profilin e saj si një organizatë jo vetëm gjithnjë e fuqishme politikisht, por edhe si një organizatë mjaft sociale dhe përfshirëse, dhe tashmë LGI-a është një fenomen mbarkombëtar. Po kështu duhet të vlerësoj Lërin si gjithnjë energjike, plot dëshira, dhe patëm edhe ne kënaqësinë të shkruanim në Facebook wall që ata kishin ndërtuar tani te Urelanus. Është një organizatë model e cila gjithnjë është në kërkim të risive, është në rritje të pandalshme të antarësisë dhe vërtet meriton mirënjohjen më të plot për faktin se ka ditur gjithnjë të mbetet e re dhe njëkohësisht jo vetëm kaq, por ka ditur gjithmonë dhe po arrin të japi një shpresë të madhe për gjithë të rinj që shtojnë në radhë e saj çdo ditë. Unë besoj se ky fillim viti është tepër i rëndësishëm, kemi parasysh se vendi në 23 qershor do shkojë drejt zgjedhjeve të përgjithshme, dhe ky nuk është një moment thjesht i rëndësishëm elektoral apo partijak, por është një moment tepër i rëndësishëm politik edhe kombëtar, sepse duhet që përmes këtyre zgjedhjeve vendi të demonstrojë një demokraci të konsoliduar dhe njëkohësisht të tregojë se është një vend që meriton jo vetëm marrjen e statusit të vendit kandidat, që shpresojmë të merret përpara zgjedhjeve, dhe është plotësisht i arritshëm në rast se demonstrohet vullneti i kërkuar së fundi dhe nga komisioneri për zgjerimin zoti Fyle, por njëkohësisht edhe për hapjen e negociatave për të cilat natyrisht që testi i zgjedhjeve do të jetë mjaft i rëndësishëm. Dhe edhe angazhimi ynë i parë edhe në këtë takim dhe përgjatë gjithë këtyre muajve që vinë, deri 23 qershor, është në funksion të standardeve të zgjedhjeve. Ne kemi fituar me mjaft sakrifica të drejtën për të qenë pjesë e administrimit të zgjedhor, që nga KQZ-ja dhe në mënyrë kapilare deri në çdo qendër votimi dhe numërimi, është tepër e rëndësishme që gjithë përfaqësuesit tanë, që nga antari i KQZ-s e deri në nivelin më skajor dhe fundor të piramidës së zgjedhjeve, t'i përmbahen me rigorozitet ligjit dhe njëkohësisht të tregojnë frymë bashkëpunimi dhe mirëkuptimi për të arritur standardet e zgjedhjeve, sepse këto janë më të rëndësishme se gjithçka tjetër për të gjithë vendin, për të gjithë qytetarët tanë. Me këtë rast i ftojmë edhe forcat e tjera politike të tregojnë të njëjtin angazhim, të mos paragjykojmë zgjedhjet, të mos egzagjerojmë problemet caktuara, qoftë edhe të vetë funksionimit të gjithë piramidës sistemit të administrimit zgjedhor, përkundrazi, të gjithë të respektojnë ligjin, të mos abuzojnë me pjesëmarrjen në këto organizmat të administratës zgjedhore, mos i politizojnë ato, sepse kjo është në të mirë të gjithëve. Dhe mbi të gjitha, kjo do ndihmonte qytetarët për një pjesëmarrje sa më të gjerë në këto zgjedhje, dhe natyrisht edhe vetë pjesëmarrja e zgjedhjeve është një tregues tjetër i besimit tek demokracia dhe tek progresi i qytetarëve tanë. Ne do të vazhdojmë si Lëvizje Socialiste për Integrim të angazhohemi në mënyrë konstruktive
për të zhbllokuar procesin e integrimit, i cili po pëson një stagnacion të padrejtë dhe të pamerituar gjatë muajve të fundit, kur dihet se miratimi i 3 ligjeve është i minimumi i paevitueshëm për marrjen e statusit, pavarësisht se nuk është gjithçka. Ndaj gjejmë rastin edhe një herë që të kërkojmë gjithë forcave politike për të marrë përgjegjësitë e tyre, për të votuar këto 3 ligje dhe për të hedhur një hap të rëndësishëm për marrjen e statusit të vendit kandidat. Nuk mund të vijemi në pozitën kur Europa na kërkon dhe ne e refuzojmë atë, qoftë edhe për kokëforci të një pjese të politikës sonë. Për arsye sepse jam i bindur që shoqëria jonë është e bashkuar në këtë çështje dhe nuk është e ndarë. Njëkohësisht duhet të nënvizoj rëndësinë e madhe që ka vazhdimi i rritjes së antarësisë sonë. Ky është një proces që ka vijuar në mënyrë tepër optimale, por që duhet të eci më tej, për arsye sepse janë ata antarët në radhë të parë, të cilët do të jenë baza kryesore e gjithë fushatës sonë dhe do të jetë pika jonë kryesore e mbështetjes në të gjithë vendin, në çdo lagje dhe në çdo fshat të Shqipërisë. Ndaj dhe kujdesi ndaj tyre, respekti ndaj tyre, vëmendja ndaj tyre, duhet të jetë qendër vëmendjes të çdo drejtuesi të LSI-së në çdo nivel qoftë. Njëkohësisht, angazhimi ynë për të qenë edhe më aktiv, edhe më konkret në qeverisjen e vendit është shumë i rëndësishëm, sepse përmirësimi i qeverisjes është një sfidë e përditshme dhe është e rëndësishme njëkohësisht që strukturat e LSI-së të nxisin përfaqësuesit tanë në gjitha nivelet e qeverisjes, qendrore dhe vendore, për të mos u ambientuar me monotonin dhe për të mos rënë vetkënaqësi të cilat nuk sjellin një angazhim më energjik, më produktiv dhe njëkohësisht të mos humbasin lidhjet me bazën dhe me strukturat e LSI-së në të gjithë vendin. Nuk duhet të harrojmë që fuqia e çdo përfaqësuesi të LSI-së nuk është kapaciteti i tij personal, por është mbështetja që gëzon nga forca politike dhe mbi të gjitha është sakrifica që bëjnë antarët e thjeshtë të kësaj force politike për të arritur një përfaqësim sa më dinjitos. Ndaj dinjiteti i një ministri, një zëvendësministri, një drejtori nuk është i tij personal, por është i gjithë kësaj strukture politike dhe i gjithë trupës son elektorale. Unë besoj se angazhimi njëkohësisht të zgjedhurëve tanë vendor, të cilët ndeshen në vështirësi jo të pakta për shkak edhe të mangësive të buxhetimit të qendror, është një tjetër sfidë shumë e rëndësishme. Ne kemi të zgjedhur vendor, të cilët janë model, të cilët janë një shembull jashtëzakonshëm i ndryshimit në komunitetin që ata përfaqësojnë, por sigurisht që është e domosdoshme të mos mjaftohemi vetëm me angazhimin e kryetarëve, të bashkive apo të komunave, por të gjithë këshilltarët tanë, njëkohësisht të mos harrojnë rolin e rëndësishëm që ata kanë për të ngritur zërin e qytetarit dhe të komunitetet të tyre në çdo këshill komune, në çdo këshill bashkie apo këshill qarku, kudo në të gjithë vendin. Është shumë e rëndësishme për ne për të përqendruar maksimalisht debatin politik njëkohësisht sa më shumë në çështje konkrete, të cilat kanë të bëjnë me ekonominë, të cilat kanë të bëjnë me rritjen e prodhimit vendas, të cilat kanë të bëjnë me rritjen e eksporteve, të cilat kanë të bëjnë me forcimin e garancive për një ekonomi të qëndrueshme dhe afatgjat, e cila gjeneron punësim në radhë të parë dhe prosperitet për të gjithë shoqërinë,
duhet të shpjegoj më mirë shumë arritje dhe shumë përpjekje që janë bërë, të cilat kanë qenë edhe pjesë e programit ton, të planit për veprim, të cilat kanë të bëjnë me lehtësitë që janë krijuar për industrinë vendase dhe për bizneset prodhuese në vend, por njëkohësisht të gjenerojmë edhe ide të reja, të cilat do të arrijnë të sjellin incentiva të tjera dhe një klimë më pozitive ndaj biznesit. Unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për angazhimin tuaj, për mirëkuptimin tuaj, për solidaritetin tuaj. Jam i bindur se 23 qershori do t'jetë një ditë plot e sukses për lëvizjen socialiste për integrim, dhe ky nuk është prekupimi im më i madh, sepse për këtë jam i sigurt. Ajo që mua më prekupon më shumë dhe duhet na prekupoj të gjithë, është që 23 qershori të jetë një sukses i sigurt për të gjithë vendin. Dhe kjo nuk do të thotë kemi më shumë vota për LSI-n, sepse është e padiskutueshme që rezultati do të jetë shumë më i mirë. Bolt kemi parasysh që askush s'mund të vërdot në dorë mbi votat e LSI-s, siç ka ndodhur në zgjedhjet e kaluara kur ne s'kemi pasur komisioner dhe numërues, por ajo që është më e rëndësishme është që pas 23 qershorit Shqipëria të jetë i vend edhe më i stabilizuar, të jetë i vend edhe më i qetë, të jetë i vend edhe më normal, të jetë një vend që sjell më shumë shpresë për qytetarët e saj, por edhe më shumë besim te partnerët ndërkombëtar, pra të jetë një vend i cili nuk përjeton më stagnacion në drejtim të integrimit evropian dhe të zhvillimit të qëndrueshëm. Një çështje tjetër e rëndësishme që nuk mund të rria pa e përmendur, ka të bëjë pikërisht me angazhimin e LSI-s si forcë që është për integrimin evropian, po kështu lidhur me angazhimin e saj për të forcuar stabilitetin në rajonin ton dhe për të rritur më tej rolin e Shqipërisë si një faktor stabilizues, konstruktiv dhe paqëdashës, sikurse kjo ka qenë në të kaluar. Me këtë rast dua të falenderoj edhe profesor Panaritin për angazhimin e tij të drejtë për drejtë si ministri i punëve të jashtëm dhe të vlerësoj edhe një herë tjetër se lëvizja socialiste për integrim edhe në nivel rajonal, sikurse ashtu edhe brenda vendit, është për të forcuar dialogun edhe midis përfaqësuesve legjitim të shtetit Kosovës dhe atij të Serbisë dhe dialogun ndërrajonal në tërësi, sepse vetëm përmes stabilitetit dhe dialogut të gjithë vendet tona do të ecin më shpejt në rrugën e integrimit evropian. Duke e konsideruar të mjaftueshme këtë fjalë hapje, unë do doja që sekretari i përgjithshëm të vazhdonte më tej me rendin e ditës, pasi do të kemi mundësi për të patur një takim edhe më interaktiv. Faleminderit.